When you are two times too down. E nisëm shumë keq, disa momente që ndodhen akoma nuk jam duke i kuptuar. Dështoj mënyra taktike si donim të ndërtonim lojën dhe më pas gjërat fillojnë dhe ngatrohen. Patëm fat në fillim, pas disa mundësive të Tiranës. Kur filluam të bënim futboll më të mirë, atëherë pësuam golin. Bëm disa ndryshime, futëm krymin në vend të gurishtës. E merituam golin që shënuam. Patëm më shumë avantazh në opinionin tim, në momentin jo të duhur pësuam golin e dytë. Me besimin dhe moralin që kemi, arritëm të kthehemi në lojë pas dy disavantazheve. Tirana është ekip i madh, në fund një barazim është një rezultat i mirë. Falenderoj tifozëve që krijuan një atmosferë të mirë. Një pikë është okay në një ndeshje të fortë. Në qoftë se do më pyesni më përpara për 4 pikë në dy ndeshjet e para ndaj ekipeve të kryeqytetit, do kisha firmosur. Me pikën jo, por me atë që ndodhi në fushën nuk jam nga ata që kam pishmane apo kam probleme, e thash. Mirë do të ishte ta kishim fituar, por duhet shikojmë para, duhet të kapim ato momentet ku kemi gabuar sot, ku nuk kemi administruar mirë si duhet lojën dhe duhet të ecim para.